Në orët e para të mbrëmjes së sonte është arrestuar ish komandanti UQK-s Gjemshit Krasniqi. Familjarët e tij ankohen për dhunë fizike nga policia. Rreth orës 17:30 është arrestuar nga Njësia Speciale e Policisë së Kosovës në bashkëpunim me policinë e Uleksit ish komandanti UQK-s Gjemshit Krasniqi. Vëllau i të arrestuarit, Rustem Krasniqi, i cili ndodhej në spitalin e Prizrenit, thotë se gjatë arrestimit kanë qenë të pranishme forca të shumta të policisë së Kosovës dhe atyre të Euleksit. Gjatë intervenimit për arrestimin e vëllaut ton, ai thotë se jemi përballur me një dhunë të papar fizike nga Njësia Speciale. Me që rast jemi rrahur brutalisht dhe janë duke u trajtuar në spitalin e Prizrenit. Për rastin në fjalë kanë folur edhe familjarët tjerë të Gjemshit Krasniqit, Bekimi, Dritoni e Jetoni, të cilët thonë se policia ka ushtruar një dhunë të papar edhe përmes frikësimit me armë të familjarëve. Të gjithë të lënduarit gjatë këtij aksioni për arrestimin e Gjemshit Krasniqit janë duke u trajtuar në spitalin e Prizrenit. Në anën tjetër, zyrtar policor në Prizren nuk kanë dhënë asnjë informacion për këtë rast. Ju ftojmë të ndiqni materialin e pamontuar nga kjo ngjarje. Shikari thoni veti, shikari thoni veti marrë ju kohë. Jo, shikari të vërë. O, gjaqë. Marrëja ju kohë. Shikari. Ja, shikari, fjallë të një. Zjota me 17 vjetë fëmija i ko. Assim frio, frio! Çka na vjen neve? Mos e frin. Mos e kanë më shumë. Dikun rreth orës 5:30 jemi kanë që jetë shtëpia të reja ku kemi të marrume, në kanë rrethakuar Njësia Speciale e Kosovës, bashkëpunim me Uleksin. Jemi kanë të ndajt, na kanë rrejë, na kanë maltretuar, ka 5-6 vetë, një njerit i kanë lypë në qafë me shkelma, na sillshin, policia jonë të ka bo, na sillshin shkelma, barkit, ka kanë mujtë. Edhe armët i kanë zerë? Armët me armë të randa e konë. Sa veta kanë qenë? Po, dikun 5-60 veta kanë qenë aty prezent, po edhe në pjesën Peoqës i shkon vendi këtë rrethakuat. Kurse na se këmi dita. Jeni paralajmëruar në një mënyrë ka policia? Jo, i thoshna mos gjuni se shqiptar jemi shqiptar, mos asi ka 5-6 veta veç më shkelba, kryet më dhej na kanë fut, qashtu maltretime tonë familje na kanë fut. Gjallit Gjemshitit ja kanë vënë revolën në krye, e kanë simu me revolja dhe mu ma kanë vënë në gjokë se revolja, vllavit. Une ishtë atë shkutit jemi traktor se i kom mita djemtagjës, ishtë pa frit mas veç kom pësyën, ma në gjitën, gjujtën në ferra, shkelë ma kretë, edhe këta dy djemë, ajte piskat, ajte djallit atë shkallvone, nuk e disha shka kemë puna shka ishte, por thanë qështu. Edhe një policë në zurë armër mas djallit Gjemshitit dhe në zurë armër në zurë, në gjurë, shkelma, nuk e ditë shka u bo, jam e të bërë, nuk e ditë, si më konë, jo shqiptar, po si më konë shkije më konë, atë shkijet
me pas mua ato, me pas mua na kanë pas osëm edhe kemi osëm. E me bë shqiptarët edhe marrë ato me marrë për Zotit. Ai nxirret arma fëmis. Ai nxirret arma fëmis. Fëmis. E ka bën ndirin fëmin e ka bën gjysmëndirë ka bën. I kemi edhe incizimet që i kanë incizu këta që janë konë për rrëth. Faleminderit për kontributin këta djemë të ri që janë mundua. Kjo janë incizimet, tash do t'japim edhe incizimet. Mi pa, janë fakte gjallë. Ju kanë dhënë ndonjë informacion çka është bërë me vllahun tuaj, po është dërguar ai. Jo, ku një farë informacioni, vetëm kanë janë fut, ku një farë informacioni. Edhe për djalin e këta dy djemë të vllaznive i kanë rrej, i kanë maltretuar. Po, unë kam qenë të placit e la kamionat. Në atë moment e kom pa gjipa e kombit policisë tonë. Më kanë lidhë, si që përshini më shkel, ma fytë të shpinës, një 7-8 veta, po kanë qenë policisë tonë, Kosovës. Te Uleksit kanë qenë onash, ata sillshin revolet e gjata, armat e gjata në kokë. Me automata, sillshin për kryer, si që përshini një shenja atë këtë... Që dëshmia shenja me shkel, ma sen, si që përshini... Shkruaj për tokë. 7-8 në qafë, këtë të sjell. Na gjushin qafës. Në kopshin ngrishin zhag, qyshin konë këtë zhag, më kanë ngrej një disa metre më kanë ngrej zhag, më kanë quë me në qyshe, më kanë shti aty të serra ku e kemi, e aty veç më sillshin, 6 veta. 6-7 nuk pe di për mi, veç më sillshin shkel, ma ka munshin. Nuk e di sa veç dur të lidhet kam qenë. Që kaq, zdim për shqysh tek, këtë kanë qenë policisë Kosovës. Republikës Kosovës, njësi speciale të Kosovës, që kaq. Shkem në gjujtën, në barkë në gjujtën, me lidhën duart, mazim me lidhën, e mbishin qafës më shkel. Revolet këtë automatat, na bishin këtë na kanë bërë, bile të qafës janë mirë të shka. Janë edhe dëshmin që na kanë lidhë, që qurë dhe preme nga da ripa. Janë dëshmin që na kanë lidhë, me ripa. Zhak të ngrej gishtat, që këtë zhak të ngrej zhak, policisë tonë, Kosovës. Që si shpishini, zhak, më kanë... Jo, ata veç kanë... Për shka s'kum po, nëse kam qenë kështu për mysë. Ja, konë këtë me maska e konë këtë, ja. Këtë me maska. Si top ku ta kapish më gjushin.